Të dashur bashkëqytetarët e mi, të dashur bijë e bija të Shkodrës, që festa ndërrimit të viteve ju gjen në vendlindje, të dashur miq e vizitor, që në këtë prak ndërrimi vitesh keni zgjedhur qytetin tonë për ta kaluar së bashku me ne. Po kalon edhe një vit tjetër i Shkodrës tonë mi vjeçare, e ky vit që po kalon, sigurisht, kalon gjurëm tek secili prej nesh, tek të gjitha familjet tona, tek qyteti jonë, kalon gjurëm edhe në bashkinë tonë të Shkodrës. Nuk ka qenë një vit i lehtë. Problemeve e halleve tona të përditshme, si në të gjithë vendin, ju shtuan edhe situata që nuk ishim menduar se do t'i kalonim 3 dekada pas viteve 1990. Duke hedhur një vështrim mbi Shkodrën tonë, me përpjekjet e të gjithëve, këtë vit ka patur ndryshime pozitive, e me mundësi që kemi patur, fal bujarisë dhe përgjegjshmërisë së banorëve në territor, kemi më shumë rrugë, më shumë trotuare, më shumë ndriçim, më shumë ujë të pishëm, më shumë shkolla e qerdhe të rikonstruktuara, më shumë mbështetje për familjet në nevojë, më shumë mundësi për bujqësinë e më shumë pastërti në territor, më shumë gjelbrim, më shumë kënde lojrash e më shumë hapësire rekreative se sa një vit më parë. Si çdo vit, dua të falenderoj të gjithë ju, shtëpi më shtëpi, lagje për lagje, në çdo njësi administrative, për mbështetjen që i keni dhënë pa kursim qytetit tonë, Bashkisë së Shkodrës. Mbështetje që jemi përpjekur dhe do të vazhdojmë ta kthejm me përmirësimin e shërbimeve dhe të cilësisë së jetës tonë të përbashkët. E pavarësisht vështirësive, që të gjithë i dim, edhe në vitin 2020 do të ketë investime të rëndësishme në funksion të përmirësimit të jetës sonë. Shkodra nuk është ndalur as në momentet e saj më të vështira, nuk do të ndalet asnjëherë. Buxheti i vitit që vjen do të sjellë më shumë zhvillim, më shumë prosperitet, më shumë lehtësi për jetën tonë. Unë jam besim plot për këtë. Ju uroj nga zemra një vit të ri sa më të mbarë për të gjithë familjet tuaja, për Shkodrën, qytetin tonë, shtëpinë tonë të përbashkët. 2020 ardhte bardhë dhe begat për të gjithë ne. Gëzuar!